sot të prezantojmë një fillim të ri të zyrës konsulencë ligjore Milori dhe trajnime dhe të stafit të kësaj zyre. Ky është një fillim i ri, i cili do të jetë në asistencë të plotë të të gjitha grupeve, duke filluar me studentët, me të rinjt, me bizneset, me shoqërinë civile, organizatat jo qeveritare, individ dhe të gjitha shtresat e në nevojë. Shërbimet e kësaj zyre do të fokusohen kryesisht te konsulenca ligjore për bizneset të ndryshme, për asistencë në marrëdhëniet kontraktuale midis bizneseve dhe individëve, midis bizneseve dhe shtetit, midis bizneseve dhe shoqërisë civile apo organizatave qeveritare, për individët e ndryshëm, konsulencë për studentët dhe kryesisht do të fokusohet në shtresat të nevojë, konsulencë e cila do të ofrohet falas për këto shtresa. Workshopet dhe asistenca do të ofrohen si person fizik nga kjo zyrë e cila në asistencën e saj do t'japi një vizion të qartë dhe dije për studentët, për bizneset, për organizatat jo qeveritare, për shoqërinë civile dhe për të gjitha shtresat të cilat janë të interesuara për njohurinë e ligjit. Kryesisht do jenë tema të cilat kanë të bëjnë me edukimin ligjor në kuadrin e zyrës konsulencë ligjore Milori dhe trajnime.